Mirëmbrëma të dashur qytetarë, Të nderuar kolegë nga Qeveria e Kosovës dhe Kuvendi i Republikës, Të nderuar pjesëmarrës të këtij tubimi, Mirë se e gjejmë njëri-tjetrin këtu pranë Bibliotekës Kombëtare, ne që guxojmë të vendosim vetë, sepse lëvizim me ide dhe dije dhe studime. Përshëndetje për qytetarët e krejt Kosovës, e në veçanti për qytetarët e Prishtinës, Mitrovicës, Prizrenit, Gjakovës, Pejës, Vitisë, Kaçanikut, Vushtrrisë, Fushë-Kosovës, Obiliqit e të Rahovecit. Këto zgjedhje janë për ju, sepse ju e keni në dorë që ta vulosni ndryshimin. Të votoni për atë parti, e cila në nivelin qendror i ka rritur ndjeshëm rrogat e pensionet, bursat për studentë e shtesat për fëmijë. Ndërkaq, në nivelin lokal, kudo ku kemi qeverisur, kemi investuar shumë më tepër sesa paraardhësit tanë, nga të cilat fatkeqësisht trashëguam veçse borxhe. Përshëndetje për aktivistët dhe anëtarët dhe votuesit e Vetëvendosjes që me punën e kontributin e tyre sollën rezultatin më të mirë që kemi marrë ndonjëherë në zgjedhje lokale si subjekt politik. E pra, prej raundit të parë fituam tri komuna, e kaluam në balotazh në 12 komuna të tjera, më shumë sesa çdo parti tjetër. Rritja jonë në zgjedhje lokale Rritja jonë në zgjedhjet lokale ka qenë më e ngadaltë, por edhe më e sigurt. Kryetarët tanë lokalë në mandatin e shkuar, duke filluar nga Alban Hyseni, Shpejtim Bulliqi, Erden Atiqi, Lulzim Hetemi, Qemajl Aliu e Kadri Rahimaj, kanë qenë model i punës me përkushtim dhe ende janë duke vazhduar të punojnë për projektet e tyre pa ndërprerje përgjatë edhe fushatës. Tre prej tyre fituan pa balotazh, e Alban Hyseni në Gjilan për vetëm 71 vota mund ta kishte kryer në raundin e parë, por me siguri që do ta kryejë në të dytin. Ky rezultat fantastik tregon vlerësimin për investimet e duhura dhe punët konkrete. Në Shtime, Podujevë, Kamenicë e Gjilan, kandidatët tanë nuk janë votuar vetëm nga votuesit e Vetëvendosjes, por edhe nga votuesit e partive të tjera. Me këtë rast u drejtohem pikërisht votuesve të partive të tjera: Të dashur qytetarë, mos shkoni pas kalkulimeve që bëjnë kryetarët, por shikoni interesin tuaj si qytetar, të familjes suaj, të lagjes apo të fshatit tuaj dhe votoni kryetarin që sjell investime për ju dhe pranë jush. E ata kryetarë janë Hajrullah Çeku në Prishtinë, Faton Peci në Mitrovicë, Artan Abrashi në Prizren, Ardian Gola në Gjakovë, Taulant Kelmendi në Pejë, Arsim Ademi në Viti, Jeton Raka në Kaçanik, Sylejman Meholli në Vushtrri, Valon Prebreza në Fushë Kosovë, Halil Thaçi në Obiliq, Ali Dula në Rahovec e Alban Hyseni në Gjilan. Populli ynë ka shumë fjalë e shprehje të urta, por njëra prej tyre thotë: Mos e shiko gunën, por shikoje punën. Kështu, të dashur qytetarë, votues të partive të tjera, mos shikoni partinë kësaj radhe, po shikoni punën që është bërë dhe do të bëhet. Në komuna si Shtimja e si Kamenica, për katër vjet kemi çuar investime dhe buxhet aq sa të tjerët as për 20 vjet nuk i kanë çuar. E pra, pse të mos jenë edhe Prishtina, Mitrovica, Prizreni, Gjakova, Peja, Vitia, Kaçaniku, Fushë-Kosova, Vushtrria, Obiliqi, Rahoveci njësoj si Podujeva e Gjilani? Pse të mos vijnë edhe te komunat tuaja investime dhjetëramilionëshe? Mendoni mirë, të dashur qytetarë, dhe zgjidhni kryetarin e duhur e që ju duhet. Të nderuar pjesëmarrës të këtij tubimi madhështor, Ne duam që Kosova të vazhdojë të jetë e banuar në të gjitha anët e saj cep më cep. Nuk e duam braktisjen e fshatrave dhe as qyteteve. Këtë gjë në Evropë kanë arritur ta bëjnë vendet skandinave dhe Gjermania, si askush tjetër. Ato vende i marrim si model për zhvillimin lokal dhe politikat lokale, të cilat duam t'i zbatojmë. E vetmja mënyrë që kjo të ndodhë është investim i madh dhe i mençur për pushtetin lokal. Populli i Kosovës ka një pjekuri të rrallë, një patriotizëm shembullor dhe një rini moderne. Keni për ta parë se ky popull do t'i befasojë në balotazh dhe do të votojë kundër bllokimeve e blloqeve të prapaskenës. Sepse ne duam hapjen dhe modernizimin, zhvillimin dhe punën. Blloqet bllokuese do të bllokohen, e komunat anembanë do të zhvillohen. Të dashur pjesëmarrës, ne kemi premtuar dhe do ta mbajmë fjalën. 1 miliard euro investime nëpër komuna dhe për komunat. Por, ju e dini, unë nuk e jap buxhetin e shtetit dhe paratë e taksave për ata kryetarë, të cilët nuk dinë të punojnë mirë, apo për ata që vjedhin. Mos i votoni ata. Mos i votoni ata që nuk dinë e nuk duan punën, e as ata që dinë e duan të vjedhin. Me ata nuk ka investime e as zhvillim, siç nuk ka pasur për 20 vjet pas luftës. E tash, më konkretisht, të nderuar qytetarë, ju ftoj që të gjithë ju që jeni votues në Prishtinë, ta votoni Hajrullah Çekun, ministrin më të suksesshëm në realizimin e investimeve, i cili po vjen me një mision të veçantë në kryeqytet. Unë sonte nuk do të flas për programin e tij të shkëlqyer, sepse ai do ta shpjegojë vetë në takimet me ju, por po flas për zotimet e mia si kryeministër dhe bashkëpartiak i Hajrullah Çekut. Me Hajron kryetar, në kohë rekorde, do të japim mbështetjen për unazën e jashtme të qytetit dhe puna do të fillojë brenda pak muajsh, sepse nuk e durojmë dot më bllokimin. Me Hajron kryetar e me Vetëvendosjen në qeverisje lokale, para vitit 2030 Prishtina do të jetë kryeqytet model për rajonin, i pajisur me stadiume, palestra, salla sporti, pishina dhe objekte të tjera sportive e kulturore, gati për të pritur një event gjigant, siç janë Lojërat Mesdhetare. Me Hajron për një Prishtinë, së cilës ia kthejmë krenarinë, barazinë, funksionimin, zhvillimin. Andaj, e ftoj këtu pranë meje e para jush, kryetarin e ardhshëm të kryeqytetit, Hajrullah Çekun. Faleminderit. Ju falenderoj gjithëve për këtë mbështetje të madhe që në fakt po e shohim që disa muaj, cep më cep komunës së Prishtinës, edhe në qytet edhe në fshat. Mirë se erdhët gjithë në Prishtinë. Suksese gjithë kandidatëve, kolegëve të mi të Vetëvendosjes. Ne në Prishtinë kemi ndërtuar një front të gjerë qytetar kundër qeverisjes së keqe të 4 viteve të fundit dhe ky bashkim i qytetarëve, i banorëve të Prishtinës, është shumë më i fuqishëm se bashkimi i këtyre tjerëve, që në fakt po bëhen bashkë vetëm për interesa, vetëm për pushtet, e ne po bëhemi bashkë për qeverisje të mirë, për një Prishtinë të ndryshimeve të mëdha bashkë me Kryeministrin Kurti. Ne po bëhemi bashkë për shkolla më të mira për kryeqytetin, ku do të krijohen kushtet për një mësim gjithëditor serios. Për më shumë çerdhe publike dhe me bazë në komunitet, me kosto të përballueshme, që prindrit e posaçërisht gratë të kenë mundësi të aktivizohen në tregun e punës. Ne po bëhemi bashkë për një Prishtinë të sportit, sepse i presim lojrat mesdhetare, por pastaj vazhdojmë me vizionin për Prishtinën si qendër e rëndësishme e ngjarjeve sportive ndërkombëtare. Ne po bëhemi bashkë për një Prishtinë të mirëqenies për secilën familje, për përkujdesje për të gjithë ata që kanë nevojë, e sidomos ata që janë të marginalizuar. Ne po bëhemi bashkë për një Prishtinë ku buxheti nuk i shërben grupeve të caktuara, buxheti nuk është instrument as për shlyerje të borxheve, as për të privilegjuar dikë, por për t'i adresuar nevojat, hallet, kërkesat e qytetarëve, e ky buxhet po bëhet bashkë me qytetarët, ndërsa investimet do të bëhen duke respektuar parimin e barazisë. Investojmë aty ku ka nevojë, investojmë në çdo lagje pa diskriminim, në çdo fshat, e trajtojmë secilin banor në mënyrë të barabartë, sepse duam një qytet që i zgjidh problemet e veta urbanistike me qasje të kujdesshme, planifikim dhe realizim. Duam fëmijë që luajnë nëpër rrugë të rrugicat, nëpër sheshet e parqet e qytetit, në siguri të plotë dhe në mënyrë dinjitetshme, e jo nën hijen e ndërtimeve pa leje. E duam një Prishtinë që zhvillohet dhe kujdeset për secilin banor, e duam Prishtinën e vitit 2035, që do të jetë edhe funksionale, edhe e zhvilluar dhe do të garantojë barazi, dhe për këtë e kërkojmë mbështetjen e gjithë juve. 9 nëntori është data, ndryshimi në Prishtinë po vjen. Faleminderit shumë gjithëve. Faleminderit, kryeministër. Nga Prishtina e madhe shkojmë te Mitrovica. Komuna me një rëndësi vitale për Republikën e Kosovës, ku ne kemi një plan të gjerë zhvillimor. Me kryetarin e ri Faton Pecin, i cili ka qenë një ministër i shkëlqyer dhe deputet shumë i votuar, jam dakorduar që me prioritet e pavonuar të ndërtojmë në Mitrovicë impiantin për trajtimin e ujërave të zeza, kapacitetet për trajtimin dhe menaxhimin e mbeturinave, si dhe rregullimin e pastrimin e shtratit të lumenjve Sitnicë e Ibër. Mitrovicën e duam dhe do ta bëjmë të pastër si loti, të përshtatshme edhe për turizëm e për sporte të natyrës. Veç kësaj, të dashur mitrovicas, prioritet i imi bashkë me kryetarin Faton Peci është edhe ndërtimi i Spitalit të ri të qytetit në Mitrovicë, një qendër shëndetësore multifunksionale e moderne, e cila do t'i shërbejë pacientëve mitrovicas dhe komunave përreth. E di unë fort mirë se ka investime e interesime për bllokim e prapambetje të Mitrovicës. Por Mitrovicën do ta pastrojmë e do ta zhvillojmë me mjedis, shëndetësi, arsim, punësim, kulturë e mirëqenie. Mitrovica nuk është cep i Kosovës, Mitrovica është zemra e Kosovës, andaj ju ftoj ta votoni njeriun e dëshmuar për punë e për suksese, birin e komunës suaj e vëllain tuaj, Faton Pecin, të cilin e ftoj që ta marrë fjalën. Faleminderit shumë. Mirëmbrëma të gjithëve e mirë se gjejmë njëri tjetrin në Prishtinë, i nderuar kryeministër, koleg nga qeveria, kuvendi, aktivist dhe gjithë ju të pranishëm. Mitrovica është sinonim i qëndresës. Mitrovica është sinonim i qëndresës dhe rezistencës. Edhe në këtë proces zgjedhor, Mitrovica është qytet dhe vatër e qëndresës dhe edhe këtë proces zgjedhor ka tregu se nuk thyhet. Nuk thyhet nga propaganda, nuk thyhet nga veprimet e përbashkëta kriminale që struktura dhe qarqet caktuara e adresojnë. Ne ju përshëndesim këtu në Prishtinë, në emën qytetarëve të Mitrovicës, që për ma shumë se 20 vite ka qenë simbol i ndarjes, simbol i problemeve dhe i mos zhvillimit. Ne sot vim nga Mitrovica këtu në Prishtinë për të thonë se Mitrovica është ma shumë se asnjëherë më parë e zhvilluar dhe e bashkuar falë qeverisjes së drejtuar nga kryeministri Albin Kurti. Fushata zgjedhore në Mitrovicë ishte më e ashpra se sa në secilën komunë të Republikës Kosovës. Kjo për faktin për shkak se këtu përballen dy koncepte të cilat luftojnë për pjesën e trashëgimisë politike. Koncepti politik në të cilën disa kanë krijuar blloqe edhe nivel nacional e lokal, e që kanë për synim që të rikthehen tek pjesa e ndarjes së Mitrovicës në lumin Ibër. Dhe koncepti ynë, i cili e ka bo bashk Mitrovicën, e ka bo bashk gjithë Kosovën dhe e ka zhvillu Mitrovicën dhe lumi Ibër nuk është më lumi i cili e ndan Mitrovicën dhe Kosovën. Falë mbështetjes së qeverisë është kthyer vëmendja në Mitrovicë dhe në gjithë veriun e Kosovës. Kjo vëmendje dhe ky angazhim dhe rezultatet e jashtëzakonshme që kemi arritur si qeveri, ne synojmë që në fazën e ardhshme që të bashkangjesim edhe me një qeverisje të mirë në nivelin komunal, një qeverisje e cila nuk bën ankesa, po bën kërkesa te kryeministri Kurti dhe të gjithë ju ministrat të dashur. E rrjedhimisht ne jemi të angazhuar dhe të përkushtuar për të instaluar një qeverisje në funksion të qytetarit të Republikës në komunën e Mitrovicës edhe nga në rrafshin lokal. Funksion kësaj ne do të ndërtojmë një numër të konsiderueshëm të çerdheve, për shkak se fatkeqësia është që Mitrovica është komuna që për 5 vite ka ndërtu vetëm një çerdhe si rezultat i mungesës së qasjes proaktive, vizionit dhe dashnisë për qytetin edhe vendin. Ne do të ofrojmë shërbime shëndetësore, cilësore, duke fillu nga mbështetja qeveritare për ndërtimin e spitalit, sikurse do të ngrisim kapacitetet edhe në aspektin e shërbimeve shëndetësore në sistemin primar shëndetësor. Punësimi është një problem më i madh në Mitrovicë, të cilën do të adresojmë posaçërisht për gjeneratat e reja, duke nda fond fillimisht nga komuna, në të cilën do të negociojmë bashkë me programet qeveritare dhe fondet ndërkombëtare. Në aspektin ambiental, qyteti i Mitrovicës fatkeqësisht është qyteti me problemet më të mëdha për shkak edhe të trashëgimisë dhe mbetjeve industriale, po dhe faktorëve të tjerë, e ne kemi zotimin e qeverisë kryeministrit Albin Kurti që do të adresojmë edhe çështjen e impiantit të trajtimit të ujërave të zeza, po edhe njëkohësisht ne do të angazhohemi edhe për gjelbrim, edhe për pastërti, edhe për investim. Zona e Shalës, që ka bukuri të jashtëzakonshme, do të jetë në fokus të investimeve të agroturizmit dhe ekoturizmit dhe në funksion kësaj gjithë kjo do të ketë ndërlidhje edhe me aspektet arkeologjike dhe të trashëgimisë të jashtëzakonshme që kjo zonë ka. Sikurse në nivel të qeverisë që kanë qenë jashtëzakonisht i përkushtuar për t'i bërë shërbim fermerit, me të njëjtin përkushtim dhe angazhim do të jem në shërbim të Mitrovicës për shkak se ja kam borxh edhe për shkak se du me i bë shërbim me nder, me përkushtim edhe me angazhim. Bashk do ja dalim, të tjerët kanë kriju blloqe, ne jemi bashk për Mitrovicën, e kemi bashku Mitrovicën dhe do ta zhvillojmë Mitrovicën. Ju faleminderit shumë. Pas këtij tubimi, sonte, unë do të nisem menjëherë për Mitrovicë, se kena me Fatonin takim me rinin atje. Por, tash dhe këtu, nga Mitrovica shkojmë drejt në Prizren, atje kemi kandidatin e shkëlqyer, bashkëveprimtarin tonë Vetëvendosje, deputetin që i ka hije dhe peshë fjala Artan Abrashin. Për kryeqytetin tonë historik e kulturor na duhet një mobilizim i veçantë. Do të jetë një katërvjeçar transformues, me Vetëvendosjen në qeveri e me Artan Abrashin në krye të Komunës së Prizrenit. Projektet janë të shumta. Artani ka përgatitur një plan-program vizionar e shumë të detajuar që ju ftoj ta lexoni se është shumë interesant. Një projekt që ne do ta mbështesim e që i jep frymëmarrje qytetit është ndërtimi i tunelit të Bajrit, nga ITP-ja, ku ka qenë KFOR-i gjerman dikur, deri në Marash, i gjatë 1,3 kilometra. Sipas studimeve të ekspertëve, ky tunel do të reduktojë trafikun e veturave deri në 40%. Pra, do ta zhbllokojmë edhe Prizrenin. Tash, në vitet e 70-ta ka ekzistuar plani për këtë tunel, por Jugosllavia nuk e bëri. E merrni me mend, nuk e bënë as qeveritë tjera para nesh. Por, ne do ta bëjmë, sepse ne bashkë me kryetarin Artan Abrashi jemi misionarë të ndryshimit dhe të zhvillimit, jemi shërbëtorë të qytetit dhe të banorëve. Artan Abrashi! Përshëndetje për gjithë të nderuar miq, aktivistë, të nderuar qytetarë, shumë i nderuar kryeministër i Republikës së Kosovës. Më vjen mirë sot që këtu jam edhe me kolegë nga shumë komuna. E mbani mend zgjedhjet e kaluara, merrnim kritika që Lëvizja Vetëvendosje nuk është alternativë lokale, mirëpo shumë kujt nuk po i pëlqen kjo pamje. Jemi pretendent për 12 komuna shumë të rëndësishme të Republikës së Kosovës, që është dëshmi e forcës sonë në rritje, që është dëshmi e besimit qytetar që çdo ditë e më shumë po e marrim si Lëvizje Vetëvendosje. Edhe forca jonë, edhe besimi i qytetarëve natyrisht se na shtohet në Prizren, në qytetin e lidhjes, në qytetin e bukur e të dashurisë. Aty kemi shumë plane. Mirëpo për t'i realizuar ato plane fillimisht ne duhet ta ndërtojmë atje një front demokratik që përbëhet nga gjithë qytetarët që nuk e durojnë politikën nëpërkëmbëse që e kemi pasur në këto 4 vite. E ky front duhet ta kthejë.